që ushtronte aktivitetin e drogës. Sapo kishte rënë nga fiku Sajmi Tahiri dhe ishte bërë vllaj ministër, ishin ndryrë rolet deri kur Sajmi Tahiri ishte ministër. Ishin Habilajt që kontrollonin trafikun e drogës në Vlorë, ikën Habilajt, ikën Sajmiri edhe Fatmir Xhafa, banda e Geron Xhafat e vllajt Fatmirit kontrollonte trafikun dhe kjo është e vërtetuar nga krimet e rënda dhe nga shërbimi informativ i asaj kohe. Gjithse ju e dini që Zulisa Ljanje sot nuk ka ngarkesë penale dhe nuk vuan dënimin për këtë motivacion. Të lutem. Dhe pse denoncoi në mënyrë tërësisht demokratike, bëri detyrën ndaj shoqërisë shqiptare, ndaj ligjit. Ervin Sajani sot po burgoset. Tani më thoni ju çfarë ka ngelur demokratike dhe çfarë është antidemokratike në sjelljen e opozitës? Po duke qenë jo demokratik ose duke u përgjigjur proporcionalisht me këto masa që ju e quani turje ndaj spakut. A besoni që do ta zbrapsni spakun apo majorancën? Unë njoh parimin. Edhe sot pamundsuat mbledhjen e komisionit etikës, por gjithsesi u ndëshkuat zotëri. Unë njoh parimin Kristian. Kur të bie në një faqe duhet të kthesh faqen tjetër. Problemi është se me regjimet ky parim është vetvrasës, po praktikove. Me regjimit ka një formulë tjetër. Regjimit i rrjet përball, i qëndrohet, rezistohet dhe rrëzohet. Me regjimin nuk ka asnjë zgjidhje, asnjë rrugë tjetër. Nëse dikush do të na thotë që ndaj një regjimi dhe regjimet ndër regjimet më egri është ai i bandave dhe i krimit organizuar, siç është ky, regjimi i bandave të drogës dhe krimit organizuar, narkos. Pra, me këtë regjim më thoni çfarë rrugë ka. Disa jeni në spak, disa jeni të ndëshkuar, disa jeni në burg, disa në rreth shtëpie, tashmë ju jeni të përjashtuar. Kush e bën betejën? Dhe çfarë vlere ka në këto kushte ti qëndroni kësaj përball? Jo, është në çdo rrethan do të qëndrosh përball, më mirë se sa të rish kokë ulur në parlament. Fjalës ta jep. Të mohon fjalën. Të mohon të drejtat, të mohon lirinë, të burgos kur ti flet. Ato që është e vërteta, më thoni ju për çfarë arsye? Pra, çfarë rrugë ka ngelur? Se unë e kuptoj, në një shtet demokratik, ti je detyruar që të bësh politikën në mënyrë tërësisht sipas rregullave, pse? Sepse edhe kundërshtari sillet sipas rregullave. Në një regjim e pam, unë i tregova rastet, Sali Berisha, Ilir Meta, Fatmir Mediu, po Fredi Beleri. Fredi Beleri vetëm se fitoi bashkinë, një bashki të cilën nuk do t'i lejonte sultanit dhe narkosit të ti që të bënte çdo dojmë që donte me pronat e Bregdetit, u burgos. Çfar kishte antidemokratike Fredi Beleri? Ju sajua një dosje, ju nxori dëshmitar, ju fabrikua një dëshmitar i rrem dhe u burgos të njëjtën gjë. Si kthehemi historisë së Fredi Belerit, se kemi diskutuar me muaj edhe dosjen, edhe stisjen, edhe falsifikimin, edhe flagrancën të gjitha. Zotinoka, me ndëshkimin kolektiv dhe me përjashtimin tuaj nesër, kush qëndron në krye të aksionit opozitar? Ne përsëri. Si? Seri ndonjë skenar jashtë sallës së parlamentit, jashtë institucioneve? Gjithmonë ka skenar. Të harrojnë se do ta gjejnë opozitën pas skenar. Mosbindja civile është rruga e vetme që kjo Shqipëri çfutoi. Nuk bëhet fjalë që të bëjmë ne debat në parlament apo jashtë. Jo, këtu bëhet fjalë që ky regjim duhet ndaluar. Këtu bëhet fjalë që ky regjim duhet rrëzuar. Sepse Shqipëria po shpopullohet, e kemi thënë 10 herë këtu. Sepse Shqipëria po varfrohet. Edhe ky po tallet, e shikoni ju, nga një paketë cigare pensionistë i uriti pensionin dhe flet sikur ka bërë çfarë. E kupton? Nuk ka poshtrim më të madh ju bësh shqiptarëve këtu. Sepse ky vend po shprazet nga trind. Zotinoka, po a jeni të vërtetë dhe transparent me shqiptarët kur thoni që ky regjim duhet rrëzuar dhe do ta rrëzojmë Rama ik ka ardhur koha për qeverisje teknike? A mendoni që realisht i bindni shqiptarët kur i thoni disa pretendime që janë të ricikluara e që me gjas janë objektiva të paralizueshëm për kushtet e opozitës sot? Jo. A mos duhet jeni pak më të vërtetë në raport me shqiptarët? Unë e kuptoj që për ju më të vërtetë i vërtetë quhesh ku ul kokën dhe që regjimi ky është interpretimi juaj. Të sfut kokën në satër. Jo. E vërteta është kjo. Ne jemi me qytetarët, ne jemi për qytetarët atje. Dhe rrugë tjetër kundër këtij regjimi nuk ka. Ky regjim rrëzohet, ne do bëjmë gjithçka derisa ta rrëzojmë. Pse po ju them? Sepse ky regjim nuk është me votat e shqiptarëve. Ky regjim po është aty mbahet me votat e krimit organizuar.